kalojmë tek peshorja të cilët duket sikur me punën biri, nuk e di, po duket sikur puna ose diskutimet në lidhje me punën do të çorientojnë atmosferën dhe do të delegojnë prioritet, vëmendje dhe prioritet do të nxjerrin çështje të profesionit. Nisur që nga dita e nesërme deri në fundin e javës, me streset e veta, me ankthet e veta, kujdes me diskutimet me prorë ditën e enjtë dhe të prerë paraditë, por te duke bërë një mbyllje spektakolare drejt fundit. Ndërsa për sa i përket ngjyrave të dashurisë, do e ketë ngjyrat e veta mbrëmja e ditës së nesërme për ata që janë të dashuruar, për ata që e kanë dashurinë në jetën e tyre. Të tjerët nuk do ta mendojnë, nuk do analizojnë dhe nuk do futen fare në klipin që duhet me patjetër të festojnë. Kalojmë tek akrepat, shumë romantik, një ditë shumë e mirë, e mërkura do të rezultojë shumë e mirë dhe për ata që presin nesër do të vijë ditën e mërkurë, pra do ta shijojnë dashurinë në gjithë 48 orëshin që do të vijë nga nesër në mëngjes, ndërsa për sa i përket kujdesit të Saturnit, e para do të duhet të jenë të kujdesshëm me veten e tyre dhe e dyta nuk do të mungojë shqetësimi apo koha që duhet të dedikohen familjarëve. Pra në çështjet e familjeve, ato që do dalin prioritet nga e mërkura në darkë dhe në vazhdimsi për pjesën e javës. Pra janë të dyzuar ndërmjet vetes dhe familjarëve.